Përshëndetje, miq të dashur, shkojmë në videon e radhës. Prap Smakiq avokati, avokat Smakiqi, mjerë ai që e ka avokat ta. Shkojna, mi se s'po diskutoj fare, shkojna. Po atë që e tha edhe Ardita është e vërtetë, ata janë me keqardhje them, e para janë të nivelit shumë të ulët arsimor, edukativ, një pjesë shumë e madhe, nuk po them për krejt. E dyta, nuk po e përgjithësoj. Për diasporën. E dyta, jo nuk kemi parë diasporë intelektualë të mirëfilltë që e përkrahin Lëvizjen Vetëvendosje, por kemi parë njerëz me kusia, me taza, me sa, me kacia, me pra janë nivele shumë të ulët të arsimuar dhe e dyta, atë është fjala, këta janë votues iracional, pra nuk janë votues racional, nuk kërkojnë llogaridhënie për premtimet e personit që e votojnë, as për partitë që e votojnë, pra. Qyre miq të dashur çfarë avokatash ka Kosova. Nuk po foli për gjithë, po foli po sikur sikur ky. Kështu që mos keqkuptohem që në Kosovë ka avokata të mirë, ka avokata të shkollum, ka avokata që ta hik trunin me tona të mirat, por një avokat si ky, çka pret Kosova prej tina? Po shkona, shkona, miq. Të 6 vite nuk kërkojnë kurrfarë llogarie, pra jetojnë vetëm me, me atë emocionin se i kena mujt këta, e kena mujt ato, nuk i kena lënë këta, pra janë tërësisht votues të paarsyeshëm, votues emocional të xhelozisë ekonomike dhe gjuhën të cilën Vetëvendosja e ka shpërnda dhe ju e dini lideri i saj, ky individi më i votuar sepse nuk dëshiroj t'ia përmend emrin se s'do të bëhet mend për asgjë, ky i Po ti Smakiq, ti kur të përmendsh emrin Albin Kurti, ti dush me i la dhëmbët. Po e gjoja gjallë. Ti dush me i la dhëmbët. Mos e ofendo kryeministrin tonë, oj lopë, oj shtazë e gjallë. Se nuk o mirë. Mos e ofendo diasporën, oj gojë shtrembë. Mos e, mos e ofendo diasporën, oj gojë, o, jo oj, po o, gojë shtrembë. Se edhe oj me thonë s'o gajle. I bon dy aty. Dush me t'ardh turp marre be. A ki dikon diasporë be oj lopë e gjallë. Qysh e nin vetën ata familje që ti i ki në diasporë se s'ka në Kosovë se ka dikon diasporë. Oj, oj shtazë, o mjeran, o kategori zhlë. Se ti tona je veç avokat si je. Po je, avokat i haleve, po. Ta po, këta ta pranoj. Ti je avokat i haleve, po. Respekt. Shkojna miq. Ti kallzojmë ti qenefi. Nuk ka thënë që njerëzit e super vendi. Kështu që ti për mua është një individ më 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 tepër se i thjeshtë dhe unë mendoj që ky i ka përça me familjet në Kosovë, me xhelozi ekonomike, po atë që Ti je ka i përçon me, fjo, me fjalorin tu që je ka fol, me fjalorin ton që je ka fol, ti je ka përçon. Po njeri smut. Po ti s'ki qare pa dalë me fol se ti shtrydhën. Se i ke marrë paret për me dalë me fol aty me hangër mut. Më falni shprehje miq. I kërkoj ndjesë. S'guxon pa dalë me fol me hangër mut me kesh diasporë, me sha diasporë, me kesh diasporë me sha Albin Kurtin. Se ti shtin në dallap. Pe kupton shumë mirë çfarë do me thonë s'po më fish gojën. E kupton shumë mirë ti. E, kur qështu është kur ta nxan bishtin me rrot. E çare s'ki pa dalë me fol atë. Qështu është kur të shitesh. O njeri i shitun. Që kjo është kur të shet njeri vetën. Gotash. Përshëndetje zotri Mexhuan, mirë se erdhe. Mirë se u gjej. Çfarë mendon, a votohet me emocion apo me program Gotash, psikopat. Vetëm me program politik, VV-ja, Albini, asnjë të keqe nuk ja ka bërë, nuk ja kanë bërë popullit dhe Kosovës. Albini shtriu sovranitetin në veri pas 20 e sa viteve. Albini akoma nuk po mundet me shkap shtetin nga opozita e cila i ka rrënjët si nga gjykata kushtetuese, gjykatat tjera, KPKRI, prokurori, media, sindikata, shoqëri civile kudo. Ja pse duhet votuar VV-ja, Go. ja faktet. Cilat janë ato? Kjo opozitë për 20 vjet e shkatërroi dhe uzurpoi dhe coptoi Kosovën. Kosovën e bë e bëri me 58 ministrete serbe kishtare. E pranuan asociacionin, bashkimin e komunave serbe. Pastaj, Malit të Zi dhe Maqedonisë ia dhanë afër 12.000 hektarë tokë. Këta, këto parti opozitare ia kanë humbur edhe ardhmërinë gjeneratave të reja. Para luftës 1998, 99, një banori takonin 56 ari tokë. Go. Vitin 2014 toka u përgjysmua në 28 ari për një banor. Me këtë ritëm të ndërtimeve pak i tërë parashihet që në vitin 2050 në Kosovë një banor do t'i ketë vetëm 4 ari tokë bujqësore. A pen, a ndëgjove? A ndëgjove o njeri, o njeri i smut, që del e ofendon. A pe sheh pse voton diaspora? Po shkatrroft Zoti ty shkatrroft, qysh ka shkatrru, ta ka shkatrru gojën. Me keqardhje pe thom, sepse na ke, na ke ofendue. Se kur s'i kisha thonë këto fjalë? A pe sheh o Zoti shkatrroft edhe herë po të thom, ta marroft Zoti ftyrën. Pse votohet Albin Kurti? A pe shef? O njeri shitën, o tradhtar i kombit. Se pa kon tradhtar nuk mundesh me dalë me ofendu, me, me ofendu diasporën, me ofendu kryeministrin tonë, pa të bo sen. Vetëm se po punon mirë. Dhe nuk po shitet. Apo? Miq të dashur, kjo ishte video për sot mirë, po shumë video radhës. Sot ka kësi qenefa, kësi hale, kësi tradhtarsh, që marrin pare me thas, edhe ne kena bo video boll. Kërkoj falje miq, se kesh i ashpër, por na ka ofendu. Qaj që të më ofendon, me të njëjtën monedhë ka. Qaj që i fol mirë, me të njëjtën monedhë ka prap. Kështu që unë nuk i tutem kërkuj, s'ja kom frikën kërkuj. Edhe juve që po ofendoni po shani, për bes pes pare që ja për juve. A di sa jeni? Që? Qka që? Si, si u llogariti për njerëz. Për atë mirë një në gjendje me dhonë shpirtin. Për sy të vallë. Shpirtin e jap. Për atë keqin, ju përshëndes miq, Zoti ju rujt.